Të shtënat me armë drejt televizionit kombëtar Arban Osmani reagon pas ulmit. Moderatorja Arban Osmani ka reaguar pas ngjarjes së rënd kriminale, ku mbeti i vrarë 61 vjeçari Palkola. Rreth orës 01 të 27 marsit në ambientet e televizionit u sulmua nga persona të pa identifikuar të cilët zbrazën breshërinë e kallashit mbi palin e pafajshëm. Osmani shkruan se Shqipëria nuk meriton të përgjaket nga terrori, urrejtja dhe vandalizmat. Ajo i shpreh ngushëllimet familjes viktimës dhe shkruan se Pali është hero i saj dhe qindra kolegëve gazetar. Ja dhe reagimi plot. Sot me vrasjen e Palit të ndjer jemi vrar nga pak të gjithë ne. Jo vetëm ne që në atë vend kalojmë më shumë kohë se në shtëpitë tona dhe mund të ishim duke dal nga puna në atë moment, por të gjithë ne si qytetarë të kësaj Shqipërie që nuk meriton të përgjaket nga terrori, urrejtja dhe vandalizmat. Këto 24 orë kanë qenë të vështira për mua dhe gjithë kolegët e mi, dhe nuk është e thjesht gjej fjalët e duhura për të shprehur dhimbjen, trishtimin dhe zemëratën që ndjej. Por është kjo media e cila në gjithë këto vite na ka shpërblyer edhe me një publik dashamirës, frymëzues dhe solidar. Shikues dhe publik që gjatë gjithë ditës sot nuk i ka kursyer mesazhet kurajoze ndaj nesh dhe për këtë ju jam falendërues gjithmonë. Nuk gjej fjalë për të ngushëlluar tre fëmijët e Palit që sot humbën babain, përveç se të lutem që Zoti t'u jap forcë të përballojnë humbjen e një njeriu të pafajshëm që sot është heroi im dhe i qindra kolegëve. Bashkë do të jemi më të fortë, shkruan Osmani.